Zot e limi, nga cita këtu zhvillime që po ndodhin tashmë edhe mbas blerjes raketave anti-tank Javelin pra të Kosovës, por sigurisht edhe nga deklarata e presidentit serb Aleksandar Vučić, i cili tha se do të shpenzojë miliarda për të furnizuar me armë pra ushtrinë serbe. A mendoni se do të ketë sërish tensione të reja dhe do të përsëritet një Banjska e dytë? One nuk e mendoj që mund të përsëritet në Banjska e dytë. Kanë qenë vizitat e NATO-s, zotit Stoltenberg dhe e të tjerë, si përmendni me radh, ja ka bo me qartë Serbia se nuk do të ketë në Banjska të dytë. Sa i përket të blerjes e armatimit, Kosova është shteti pavarës sovran dhe ka ushtrinë e vet dhe askush nuk mund t'i përzihet për forcimin e ushtrisë, policisë apo organeve të sigurisë. Edhe Serbia ka ble armatimin më sofistikuar edhe nga Kina, po ashtu nga Rusia, dhe kur kush nuk ju ka përzi, bili i ka shkelë edhe marveshët e NATO që në kone të tjeshtën ka leura me vijan të armatime dhe ka vazhduar me biblje. Dhe kupto shumir, këtjesht vëqishi edhe në Kosovën sa më të dobë dhe sa më të poshtë dhe nuk presin do një sant të minë nga Serbia, po vetëm të ketë poshtrim të Kosovës dhe ullja dhe këtë edin shumir edhe institucionet Kosovës dhe e qëtë popullatë në Kosovë dhe na nuk duhet merën me vëqishin, na duhet të punojmë dhe të forcojmë ushtrinë tonë sa më të mirë dhe policin të bëjnë një gjumërat dhe nuk mund asësit të rrimë në imit të Serbisë, ka do të thëtë, për na i kemë punët e tona dhe institucionet Kosovët e kam punët e veta dhe nuk mund të përzit askush në shtetën e dikujt tjetër. E qartë, për zotja Limi, për çfarë i shërbejnë Kosovës pra blerja e këtyre raketave anti-tank Javelin, a mund të themi se kjo lidhet me antarësimin e saj në NATO? Po normal se ka kriterit të Unionit Evropian, ka kriterit NATO që gjdo ushtri du t'i plesoj dhe ushtria Kosovës është vështë në fërmëm i sipërve për i momentit kër është themelue me ligjin për PSK-n dhe kuptohet që du t'i plesojnë të gjitha kriterit standardit mrena fatit dhe vjeqar që të bëhet të ama një ushtri e përsosën me armatim sa më të mirë dhe teknisë të fundit dhe pse jo mës merë pjesë edhe në do një vend me misën pasor ushtria Kosovës dhe të shërbej si shërbej në ushtarët të këforën Kosovë dhe ushtria Kosovën do një vend të tjetër ku të kërkohet.